E tash po kalojmë tek një lidhje tjetër, ishim në Prishtinë, po shkojmë në Gjermani. Në aeroplana në kom. Në kom, po nisëm se në aeroplana s'kena. E kemi atje mikun tonë, këngëtarin e dashur Meda. Tung Meda! Tung Tung, po shëndetje. Po si shijo zotni? Mirë shumë. Vi gjet gut? Gut tanke, por ma mirë jo. Qështë kemi me disponim, Meda, qështë jo në krejtë familja? Mirë, mirë që qënë zotit mirë, me herë mirë, perfekte, së po bimë. Uri me ditlindjen e djalit, me qenë se kemi matë freskët, edhe pse gjatë këtyre muajve ka pas edhe lulja në Mosgaboj? Jo, dje ka pas lenisë të ditlindjen, dje. Po, për lenisë po e di, po them duket edhe lulja e pati në fillim të muajt të kalumë. Lulja e kam dje kohë. Ja pas na unë shumë. Omejt, e ka pos ditlinjën vete, e ka përjetu kes, për me nënë si krejt e ka më pos. Me ta, kjo ditlinjë që shë priti, me qënë se sigurisht keni pos qef në stadionit me i bu pak në par feste, ose me i mbledh edhe pjesë tjerë të familjes, meq? Po normal, dhe me thonë, sa herë është kam pak ma spekt, po të është qështë kam thonë me mi dyje dhe na. Do me thamë du të më pajtu me fatin, kështu që unë e kemi bodu me thamë një fest pak a shumë kështu vogël në rejten familjarë tonën që jemi, po jo dhe me dhamë për masa majo kështu sepse po dhjetë që për momentin nuk është e lijume dhe po i përmbami asaj që i ka ndonë. Sigurisht, të jam jetë në Gjermani, a shkove që dhe mështë që këtë periud me kalu atje? Jo, në Gjermani nuk kam metur, jam kam këtu do me thanë mësje kom përfundu Marsin. Oke. Mësje kom përfundu, mësje për i datës 10 Mars do me thanë, kur kam përnu më mbyrë në Gjermani, e si do mos kjo pjesa jo më pëlloj, do me thanë më mbyrë në gjana, dhe tërë nuk kam lehdis ma, dhe kam vejt familjen dhe nuk kam pas në mojë do me thanë me dalë në mësë. Do me thanë, pas ke qëllu atje kur jam mbyllë ku fejt? Po, po. Okej. Dërsa pas ka qenë nona jo që ka pas ditë lindjen, me që disha që dikush i ofër t'i yti. Nona, e ka pas, e isha sigur që e kam po në postime. Po, nona ka pas ditë lindjen, basta. Po, na jemi shumë veta kështu që zdo jam, zdo mu e kemë beri ditë lindjen. Me i bu krejt me një dit. Me do saj përket kësoj pjesës angazhimeve muzikore, ka pas reagimet shumë të atë këngëtarëve gjë atyre ditve, jo po anullohen dosmat, jo po shtyhen për një pacaktum, gjirimet e videoklipeve, gjitha këto. Qysh është qëndrimi i Medës, qëfar komenti ke prej krejt kësyre zhvillimeve? Unë me qenë se edhe me të thanë drejtë, nuk jam marë shumë me këtë gjonë për arsysi se ma shumë po shikaj filme e gjonë atjera si sa lajme dhe buta dhjenë, dhe me thanë nuk jam shumë rjedha mirë, po kam një që të me thanë kanë mua anullu, kështu që nuk e di për vendimin tem, duhet njerën këtë me rëndu shumë largë dhe shumë njerë halsesht. Nuk e di për veti, nuk muj me obligu asë kanë, dhe me thonë me majko një aktivitet në një darë, së mëse partë, ose diçka të të dhjenë, kërë njën vetë në rëzikum dikush. Kështu që unë i bashkan gjitna me një dujerë, nuk e di. Shko di, është shumë zarë, dhe me thonë me thonë diçka që do shta na vjetë të nejme marë përgjëtsi për ato një pjallë, dhe me thonë dhe me marë përgjëtsi për atave, nuk po kam qepë me marë dhe një përgjëtsi për një pjallë që nështë ta ma bonë, jam pishpëm se kam thamë. Shtu që njëherë qatë botë me krejtë edhe Meda është i pajtimit edhe i bashkuat? Normal, unë asë njëherë dhe me thonë nuk kam përqy prej rrenit, dhe zhvetë vedalë, me jetë balën, kështu që me krejt që atë lodhë, me thamë kam e ndodhë dhe me mua, një pajtimit dhe pajtuona plëtsisht me qka të do të bendim që të meret si të të shohë prej qeveris, ose prej pushtetë, ose prej meqve, prej kolegve, qysh të vendosët, unë jam bashkë me ta.
Me da, gjatë kësaj kohe, the, ke po filma ma tepër edhe jo fërë që je marë, duke dosht fokusin me pas në për tema tila. Qka ke po ma shumë? Për momentin, Netflix do më thanë janë do seri e kështu që pojshë, do seriali që pojshë dhe ta për ma marë i kohër ma shumë. Cëllën, tregona na një? House of Cards, do më thanë, është një film, një seri spanjolle. Okej. Me bong bëhet gjallë, me bong bjellet në bong bëhet. Kinda bine bong si gjama dhe shumë seria një mirë dhe me thanë jam për përcjerë. Ka dhe tjera që për përcjerë me tonë drejtën nuk jam shumë fanci i serialeve, po është problemi që për momentin filmat që nuk po ka shumë dhe... Po do të me po një qka? Ti po për Kasat e Papele ke fjallin, apo? Për këtë serialin e famë shumë Kasat e Papele, apo? Për bravo. Okej. Në gjërmëli firë të House of Cards, Casa de Papel, po spanjolesht po. Okej, shpishpune, njejta. Bleron, a mundet me ta propozu një film që ma ka propozu para të dite? Apo, Extraction, është një film i ri, ishte 2019 apo 2020. Shumë i mirë, shtu që ta shkruj edhe në Viber mundesh me po, një film shumë i mirë. Pa tjetër, sonë ma shumë i du filmat, po që në bot ashtë në të pëqu po hame në diska. Okej, e situata në Gjermani, të përdorim pak shtu si korespondent prej Gjermani, së tregona. Korespondent një, bërë ti për zezaj, korespondenti. Qishë situata, jo në letësu pak mosat, po keni mundësit lëvizni, dini, qysh po silën qytetarë, qysh është raporti i medjave, të tregona pak. Qërë, këto do me thonë prej fillimit nuk kanë qenë shumë mosat repte, do me thonë së mund të qenë mosat repte, nuk kanë qenë do me thonë strikte, në thonë kështu që është e ndalume dhe strikt, nuk të gjënë, dhe me thonë, është bo një parë loj tolerancë, mirë po njerëzit janë vetisum, mendoj, në Gjermanie dhe me të vërtet të kanë të regu një vetisim shumë të nalë, se po shijet që Gjermanie nuk e ka prejk shumë, dhe me thonë me qenë që edhe Gjermanie është një popull shumë i malë, nuk e ka prejk shumë, dhe me thonë, jo më përmajt njerëzit ato që e kanë dhonë, dhe me thonë shtetë që e kanë dhonë qeveria e Gjermane, në kemi drejt, do me thonë, me dollë, me shëtit, nuk ketë drejt me najtë 5-6 dhe me thonë, me një ven bashkë, me familje, ketë drejt me dollë, me jetë, me shëtit, nuk të nga në kërkushme për shqitore, ketë drejt me shku, 5 do me thonë, këtë javën e punët e kam bëmë, nuk ketë drejt më futë, të kom pa masë, do me thonë, masë të me pasë pa tjetër, me për lëvolle, për ndryshim, unë nuk kom ponë në një ndryshim të madhë shumë, vetë se normal që nuk kem drejt me dollë, dhe me thonë, me bo, më taku me zvetit gjithë, se të për ndryshim, mund është me dollë, dhe me thonë, nuk është e ndalume. Veq me pas më kujdes, me respektu këtë distancën, edhe me kryu për kërëtim, dhe me thonë, tyne me respektu distancën, mes një anë i tjetërit, edhe më shumë po, dhe me thonë, ma shumë se 2 vetë. Bashkë. Ma shumë se 2 vetë. Për qëka t'ka marrë mali më shumë t'i midë, tregona kështu? Për qëka m'ka marrë mali më shumë t'i midë? Thonë drejten, unë e tash veç njëm knashtu me thamë, asë njëm jetën t'em shumë ka lukohë ma shumë me familje, po po mungojnë ato daljet, ato takimet me shosni, me normal që e patu në bisedo dhe të në shpinë me thamë t'ka marrë mali, me thonë sincerisht me arë Vësovë, nuk nash me shokë, me meqë, me jarana, dhe me thonë, po na mungon. Edhe Kosovës po i mungon i ju shumë, sidomos jemi shumë të shqetësuma, kemi me ju pas shumë shpejt këtu, po për shpresoj që kemi me i te kalu gjithë këtë pas, dhe pse ju edhe me na u këthy ato ahingje tona të preferume, edhe me umbletë gjithë zbashko. Me tesha këmëtore, me tonë një prive, hajde. Na jemë shumë se tani ke qëtë me këtësyre në ujtë buknazë, kështu se në shumë në këtë janë zaman shpeta të gjana. A kënë e kënë këtëri, me da që e duke përgadit, ose veç është gati e mundemi me po shpetë?
Po, unë jam të punu si zakonisht, dhe me thonë, jo, unë, jem të punu dhe me thonë me telefona, me kështu prej slatë, dhe me thonë me emrën, kam fillu më punu, thonë, dhe me thonë, jemi të një përzjetë, ashtë nuk e dim, me unë bëse që mrena një kohë, si gjithmonë që i kom bodë, me thonë, në periodën e qërshorit, bëse që diska kam e dojë, Kam e qenë duet, apo solo? Se për din tash, unë e kom qef këto pytjet. Jo, unë e gjithmonë kam gjithë, zakonisht kam bo një album, tash nuk e di se sa do të arrim me bo një album komplet, po do të mundohemi pa tjetër që me bo një album, nuk e di, alo nuk kemi pas në një bashkë pësidim me dikam për në një duet, për të shka kështu tjetër, Nuk e di, besoj që kemi me bërë diçka, po tash nuk e di hala se kursi e vetë në Prishtinë dhe si hapën njerëzve, atë është normale që do të me pritë dhe që po vjen bërja tjetë për mjetë telefonit. Po jam shumë e bindën që edhe bashkëpunëtorët e tu kanë shfrytzu kohën me punu gjatë kësaj kohë, e mandej kur të vjenë veqë i dëgjën këngë, të bëni një lojë selektimi edhe Po besoj shpejt mundemi me i po të publikume. Po besoj edhe, pa tjetër, në thash që ata në të punu dhe besoj që kam me punu shumë mirë në atë aspekt që deri me më bëm. Besoj që ka puni qërshorit, si zakonisht puni qërshorit, të dini për rikot, gjithmonë kemi lancu, kemi pru kanë kreja dhe edhe këtë vetë nuk dhe të gjenim fansat. Me politikën, Omed, apo mirë është e që apo ledzon a i lajma, që është po dokena, që ka po bojna? Jam out me politikën, shtë që... Heqa? Absolut. Tu hek drejt dhe, një kom të nga është e mirë, ta që... Po dhe ta që sëmë po dalë, së po më në dalë, më ta ku me bo qëtë, jo. Me thonë drejten, nuk jam të marë, po gjaj do debatë, do asë, unë... Jo vetëm unë, po shumë kushtu që bojmë bisedë me zvete sa i përket politikës në Kosovë. Ma kemë qëtë me po atë ganë shumë mirë, kemë qëtë me po atë jetës për para. Edhe do është zotë i shala, po mu shëtë në anë të një herë. Po shpresojmë. Kretë shpresët që aty i kena. Me do për fund... Tërbanë është i gjanë e ullë populorë që të është shpresën dhe se fundit. Shprezat dhe se fundit, pek. Po. Qa keme i tonë gjitha ty dhe që... Dhe nga shprezat më ndogët e dhe para. Si ishte dhe njerë kjo fundit? Po ndogët e nga shprezat dhe ke para. Jo, jo. Ja, kemi të shmurë në plët situata që na kemi shprez dhe nuk dorëzohemi bashlet. Qa e nga ka bëjt qa. Dhe në dhe vest. E kena këthy shumë në humar, kena pas për... Lulja është mirë, tregom. Lulja, si është? Shumirë, kënaqë për najtë e shpia, bile të është ju këmë bohë në paja, do më nërgu nërë. Dilë, sa ma shpejt, a? Po, vëse këtyre në kam thonë, ku mi posë gura për najtë e shpia, të ashtotojnë, kur të kryën të këmë e rusë, kur posë këna me vetë. Qysh mi qitë? I bëjt falja shumë edhe prej neve, edhe për fond, sigurisht, nëse keme me na thonë diqka, me ju thonë gjitha ty në shikuzve që për në ndjekin. Duke të falëndëru shumë për kohën që gjithmonë gjerë me qenë pjesë e jona. Falëndërit shumë, falëndërit për jube që gjithmonë me ndonë edhe geni në saferë pëftohem, është knatësi gjithmonë. Prej kajtë, dhe me thonë, nuk është të dhe shumë gratësi për ashtë që se nuk po mundin me mund pa bashkë me nejtë, edhe me po emisionin qysh e kemi bo për para, po unë prapë se prapë ju falenderoj gjithë ata që për momentin dhe me thonë janë një mjë t'izolumë, ose në këtë kohë patë me një njëraj që tjetë sa ma shnosh, të arrujnë vetëm që të... Kemë kujtës dhe unë i përshëndes gjithë, përsa që e shpansat, i falëndëroj gjithë ata që në kam përcjel, po në përcjelin edhe juroj vetëm shëndet, bashkë zote, shalat, përfundat sa ma shpejt kjo pandemi edhe t'jemi bashkë, sërë gjithë.
Shpresojmë të shihemi shumë shpejt. Njëtë nxërë, shpresojmë edhe na. Shihemi kismet kur të shohëm ku fejt, presim aeroplanin e parë me në artin e na. Kismet, si pa tjetër. Falënderit shumë. Okej, okay. Tëngë meda. Ciao, të falë atë dhe.